Ambientalisti i mirënjohur Sazan Guri e nisi me Shkodrën promovimin e 12 librave të tij studimor që kanë si temë rrënjët shqiptare për të specifikuar në disa fusha si historia, gjuha, arkeologjia, pasuritë natyrore e të tjerë. Çdo njeri, qoftë ka pasionin, mundet që të bëjë diçka për rrënjët e kombit, për etnokulturën e kombit, për ato bështetje që janë krijuar që të tjerët na e kanë imponuar. Fqinjët tanë kanë bërë pikërisht të shkëputjet, të zinxhirit, të vazhdimësisë të shqiptarëve, arbënorëve, ilirëve, pellasve, epirotëve. Dhe unë si inxhinier në konceptin që ka blok skema logjike, duke qenë në stëni i frashnjodhe, në i pasion që më ka ardhur nga familia, por që në moshën 20 vjeç e lartë e kuptova që diçka duhet bërë për vendin, dhe fillova të ecja paralel edhe për studime geologjie mjedisore, por edhe për studime historike gjyqësore. Guri thot se për këto botime, u është referuar dhjetra autorve të huaj në arkivat e bibliotekave me famë europiane dhe botërore. Janë enciklopeditë e Londrës, Gjermanisë, Francës, Italisë dhe vetë Greqisë. Dhe në muzet përkase Louvre, Muzeu Britanik, të shohësh atje se si Shqipëria dhe ata thonë shkëlqen në për gravura, në për piktura, në për muzera, dhe i thonë në pavionin e numër 5 në Bundestagun e muzeut në Gjerman, thuhet që është një gjuhë greke e humbur. Vetë një shqiptar dhe lexon pikturë, mbret, vajz, po ikën. Pra, fjalë në për piktura pa fund, ku djem për shembull në pikturën finlandeze, Korfuzi, Jishu Albane. 77 vitet e fundi që i përkasin në regjimit komunist dhe tranzicionit demokratik nuk mund të merren si pika referime për të treguar se kush janë shqiptarët, pasi është një kohë fare e shkurtër në histori për të nxjerr konkluzione, thekson autori në fjalë. Ato 50 vjet, 44, 41, 91, ajo quhet kurba me ulët, edhe këto 30 vjet janë në ngjitje, sigurisht nuk janë në ngjitjen e pjesës mirë të kurbës, por ama janë në ngjitje. Shqipëria po di vësh re nga 2000 e këtej, librat europian për Shqipërinë dhe shqiptarët, francez, anglez, amerikan, që shkruajnë për Shqipërinë me vlerat më të vërteta që ajo ka. Sazan Guri, i cili ka themeluar edhe Akademinë Rrënjët Shqiptare, u ka kushtuar 44 vite punë kërkimore dhe studimore materialeve për këto libra, ndërsa për t'i shkruar janë dashur 20 vite. Ai thot se ka në botime edhe të tjera, ndërsa me aktivitetin në Bibliotekën Marin Barleti Shkodër nisin ciklin promovues të këtyre botimeve.